Nga Mirela që s'ndahet asnjë sekond. Por nuk është vetëm kjo respekti. Është që mbas datës 25 prill unë jam borxhlie deri në fund me qytetin e Lushnjës, me 33-at e Lushnjës, sepse detyrat tona janë aq të mëdha përballë qytetarëve të Lushnjës, përballë banorëve të Lushnjës dhe të gjithë rrefinave, komunave, përballë djemve dhe vajzave divjakës që ne sot na përfaqëson Sara këtu, sepse ajo që është shumë e rëndësishme, angazhimi i secilit nga ne për të çuar gjërat deri në fund. Lushnja ka qenë një qytet i cili e ka votuar Lëvizjen Socialiste për Integrim, dhe jo vetëm Lushnja, po i gjithë qarku i Fierit. Gjithmonë që në ditët e krijimit të saj, qarku i Fierit i ka dhënë vot Lëvizjen Socialiste për Integrim dhe ka kërkuar që të përfaqësohet në parlament me deputet. Prandaj dhe unë, Monika Kryemadhi, si kryetare Lëvizjes Socialiste për Integrim, kam ardhur dhe kandidoj në qarkun e Fierit për të larë të gjitha borxhet ndaj qarkut Fierit, ndaj jush, ndaj burrave dhe grave, ndaj fermerve, ndaj të gjithë naftotarve në Fier, ndaj gjithë trive dhe trejave, por më shumë, ndaj familjeve tuaja, që ne në këto vite kemi lejuar djemë dhe vajza tuaja të largohen nga shpit, sepse nuk kanë mundësin e punësimit. Ky është një borç që unë si nën, si vajzë e marë për sipër, për balë jush, sepse nëse ne nuk do të kuptojmë që her pasere duhet këthejmë kokën pas, për të parë ku ishim dhe ku jemi, për të kuptuar kush na jep dorën, për të kuptuar kush na ndimon, për të kuptuar kush të suportohet dhe të do me të vërtet, atëre ne nuk kemi sjell asnjë ndryshim. Ndryshimi nuk vjen duke i bërë elogje politikës vjetër. Ndryshimi nuk vjen duke u përkëdhelur te kryetarët apo kryetaret e partive. Ndryshimi nuk vjen duke u përqar dhe duke u përkëdhelur ke ish liderët. Ndryshimi vjen tek fëmia ynë, tek shtëpia jonë, tek toka jonë. Ndryshimi vjen ke qyteti ynë. Ndryshimi vjen me votën në 25 prill për numrin 6, për të votuar Lëvizjen Socialiste për Integrim, sepse LSI-a është partia e të rinjve dhe trejave, LSI-a është partia e familjeve shqiptare, LSI-a nuk është partia e kryetarve, LSI-a është partia juaj, i ku koha kur njerëzit thonin votojmë emrin. Emrat ikin dhe vinë, por vlerat, virtytet, solidariteti janë ata që na mbajnë bashkë. Japim dorën njëri tjetrit, e ndihmojmë njëri tjetrin dhe i qëndrojmë njëri tjetrit. Ajo që ne duhet kuptojmë më shumë se kushdo tjetër, është që nga Shkodra deri në Saran, kandidatët e Lëvizjes Socialiste për Integrim janë një, janë të gjithë bashkë, janë lista fituese e Lëvizjes Socialiste për Integrim. Motra dhe vlezër, dhe 11 ditë nga sot në ndajnë nga data e ndryshimit, nga 25 prilli. Do të gjoni pa funcisht lajme. Do ju trokasi në përdyrët e shpive me qeset e ushqimeve për të blerë varfërin e 8 viteve. Do të vi dhe do të ushtrojnë presion. Do të vi dhe do të ju kërcënojnë me certifikatat e legalizimeve. Do vinë t'ju presin energjinë elektrike, do vinë t'ju presin ujin, do t'ju shtojnë taksat, do t'ju shtojnë çdo gjë. Mos u të rishni, por qëndroni bashkë në 25 prill për të votuar. Për të votuar për familje tuaja, për të votuar për Shqiprinë që të bëhet shtëpi e shqiptarve dhe për t'i thoni jo. Çdo lideri që kërkon të kontrolloj jetën tona, për t'i thënë jo, çdo politikani
që kërkon të kontrolloj minutat e jetëve tona. Jetët tona janë në dorë të Zotit. Zoti është një, Shqipëria është e shqiptarve. Të dashur motra dhe vlezër, unë jam nëna e tre fëmijëve. Kam 30 vjet që merrem me politikë, që kur kam qenë 16 vjeç, antare e forumit rinor Eurosocialist Shqiptar, themeluse e ti, antare e Partisë Socialiste, kam mbi 17 fushata elektorale që organizoj, e kam pasur të vështirë, e kam akoma të vështirë, e kam edhe më të vështirë, sepse një gjë duhet ta dini. Unë nuk bëj kompromis me të ardhmen e të rinjve dhe të rejave. Unë nuk bëj kompromis as me Karrigen e as njërit dhe të as tjetrit. Unë nuk bëj kompromis. Unë nuk bëj kompromis me as këngë që kërkon të përdori historinë e Lëvizjes Socialiste për integrim, flamurin e të rinjve dhe të rejave, qoftë për Karrige, qoftë për pushtet, qoftë për emër. Sot më shumë se kur, jam e bindur që betejëja ime deri në 25 prill do tjetë çdo ditë dhe më e vështirë. Por unë jam e bindur që me Kejdi në krah, me Klajdon, me Elona Gurin, me Ardit Çelon, me Luan Ramën, me Petrit Vasilin, me Endrit Brajmblarin, me Agrop Çelon, me Viktor Tushon, me Vangjel Tavon, me të gjithë burrat dhe gratë e LSI-s, ata që e themeluan, ata që e ndërtuan, ata që vazhdojnë të qëndrojnë me LSI-n, do të çojmë deri në fund betejën tonë për ballë bandave. Do të çojmë betejën tonë për ballë bandave dhe sporteleve të Edi Ramës, të cilët kërkojnë të bëjnë pazar, jo vetëm me emrin e Lëvizjes Socialiste për integrim, por me të ardhmen e fëmijëve të shqiptarve. Në 25 prill, vota juaj, nga Shkodra në Saran, nga Vlora në Korç, do jetë për numrin 6. Për numrin 6, sepse edhe Zotit ju deshën 6 ditë për të krijuar botën, dhe numri 6 që është LSI-a, ajo do të jetë që do të bëjë ndryshimin në Shqipëri, ajo do të jetë që do të jetë e ardhmja e Shqipërisë, sepse është partia e të rive dhe të rejave. Miq, ndoshta e zgjata pak më shumë se ç'duhet, po u bën disa ditë që nuk kam folur, se kam qënë në përtakime, kam qënë në çdo shtëpi, në Fier, në Elbasan, në Tiran, kudo. E di që sot të gjithë janë kurështarë të shofi se që ndodhë në Lushnje, por mjafton të shikoj e karvanin e makinave me flamurin e LSI-s, tregon se kush është LSI-a. Tregon që LSI-a është një parti që vjen duke u rritur. Është një parti që nuk rritet nga pushteti, po është një parti që rritet nga forca e dashurisë së zemrës. Rritet nga dashuria që kemi ne për njëri tjetrin. Rritet nga kurajo që kemi për të mbrojtur njëri tjetrin. Rritet nga forca e solidaritetit, sepse këto dy vite nga djegja e mandateve të Lëvizjes Socialiste për integrim, kanë qenë vitet më të vështira
që ka pasur ndonjëherë LSI-a. Por kanë qenë dhe dy vitet që e konsoliduan, e pastruan lëvizje socialiste për integrim nga shushunjat dhe nga ata që pinë gjakun e antarëve të saj. Këto dy vite janë dy vitet më të egra të 70 viteve të LSI-së. Këto janë dy vite ku ne morëm vendimin për të qenë jo vetëm një parti me integritet, me individualitet, po për të treguar që ne nuk jemi partia e karrigeve, por jemi partia e trinjve dhe trejave. Jemi partia e burrave dhe grave që punojnë tokën dhe që falenderojnë Zotin kur pije shi, kur ata mbjellin tokën. Ne jemi partia e nonave që falim jetën për fëmijët. Ne jemi partia e vajzave që luftojnë çdo ditë për prindrit e tyre. Ne jemi partia e djemve që janë ata që bëjnë çdo gjë për të mbajtur shtëpinë në këmbë. Ne jemi partia e familjeve shqiptare. Ne jemi partia e të gjithë atyre që duan të sjellin ndryshimin me 25 prill. Un do t'ju thoja vetëm diçka. Mos trisni më Rama ik, sa i ka ikur. Ne kemi vetëm një qëllim. Qëllimi ynë nuk është të ndrojmë një parti në pushtet në një parti tjetër pushtet. Qëllimi ynë është të krijojmë vende të reja pune. Është krijojmë vende të reja pune me punë të mirë paguar. Qëllimi ynë është që fermerët e lushnjës dhe divjakës të garantojnë shitjen e prodhimit. Qëllimi ynë është që bizneset të lulëzojnë në të gjithë Shqipërinë. Qëllimi ynë është që turizmi në Divjak, në Seman, e kudo është të lulëzoj për të krijuar vende pune dhe mundësinë zhvillimit të ekonomisë. Qëllimi ynë është që universiteti bujqësor të ketë përfaqësinë e vetë këtu, sepse o mësohet bujqësia në vendin më të bekuar për bujqësinë, siç është Lushnja, ose nuk mund ta mësosh diku tjetër. Qëllimi ynë është të rikthejmë intelektualët, të rikthejmë dijen, të rikthejmë atë për të cilën ne kemi më shumë nevojë. Të rikthejmë dashurinë për njëri tjetrin. Të largojmë urrëtitjen. Të kthejmë atë dashuri e cila na ka mbajtur gjallë në gjithë këtë kohë. Edhe po nuk e deshën dashurinë tonë, ne kemi dashurinë për vendin tonë. Ne kemi dashurinë për flamurin tonë. Ne kemi dashurinë për familjet tona, sepse ajo që është më e rëndësishme se kushdo tjetër, ne jemi LSI-a, partia e të rinjve, të rejave, partia e burrave dhe grave, me kurajo, partia e të gjithë atyre që duan ndryshimin dhe duan të ecin përpara. Unë do t'i lutesh a Zotit që t'ju japi shansin të rinjve dhe të rejave që në 25 prill ta drejtojnë këtë vend. Ta drejtojnë këtë vend burrat dhe grat të cilët nuk ikën nga Shqipëria, po përkundrazi, qëndruan këtu. Ta drejtojnë djemt dhe vajzat që nuk e traftuan vendin e tyre, po përkundrazi. Po luftojnë dhe po përballen çdo ditë me të ardhmen e tyre. Prandaj, unë ju uroj mbarësi, sepse edhe dje keni mbjellur të gjithë fushat me misër, dhe Zoti dje e bekoj të gjithë myzeqen me shi në darkë, këtë bereqet që Zoti ja dha Lushnjës, t'ja japi dhe në vizje socialiste për integrim, në 25 prill me votat e qytetarëve shqiptar në gjithë Shqipërinë. Zoti ju rujt ju, Zoti ju ruajt familjet tuaja,
Zoti bekof shqiptarët. Zoti. Zoti do ta dojë lësin, sepse dhe Hoxha e këndoi në këngën e tij mirësinë për këtë takim. Faleminderit dhe fitore. Voto numri 6, voto ndryshimin. Almost like you lost your way. Took a few wrong turns, took a few breaks. Falling behind now, looking for grace. Cause you need someone to lift you up, yeah. Make right of the things you've done. Cause on your own, you'll never know, you'll never know.